nga liçenët. Mbrapa këtij malit janë liçenët. Kemi goxha rrugë akoma, mendoja 20 minuta. Dhe arrim. Është shumë bukur. Në fund arritëm, jemi në majën e Funarit, pranë liçenave. Është shumë bukur. Fëmijët me po presin, do gjejmë një vend i përshtatshëm. Baba të pëlqen. You like fish? It's not fish, it's chicken. Mama, je shumë e mirë. Dume që të kemi. Ka dhe ndim së mama. Po, kam shumë. Look, it is yummy. Yummy? Se hava dhe. Kush i ilaçi im? E pra. Po filmoj. Kam zemër. Kula, do më këmi shik shumë? Nikola që ka këtu që po push. Gjithë sisa. Në bukuroshe. Mund të bukurosh. Nuk e di. Siguro të gjena bro. Dala ndonje jo? Që nga shkjevën si këto, thjesht është me e vogën. Jo, Antoni. Nëse di pasat një të më? Jemi duke kthyer për në shtëpi. Kaluam një mbastite, një ditë të plot. Jashtëzakonisht shumë të bukur me fëmijët. Bëm piknik në natyrë, lezëm zgarën pas kaq kohësh, në rrok dieta, edhe po kthehemi. Është shumë gjë e bukur dhe mendoj të bëjmë më shpesh pakën sa kohë kemi diell. Ja vlete para qenë.